Самоиден ученик ги исполнил условите за запишување во гимназијата 7 март во Тетово, иако бројот на апликанти бил поголем. Има места за 242 ученици во 8 паралелки, додека директорот на гимназијата очекува бројката да се пополни во следните рокови. Në afatin e parë të regjistrimit, që përfshin, domethënë në fakt 2 afate brenda muajit qershor, në fillim patëm 14 nxënës që u paraqitën, prej cilëve vetëm njëri ka plotsu kushtet, kriteret për të pranuar, domethënë në gjimnazin tonë, që do të thotë kishte mbi 60 pikë, të tjerat janë refuzuar, edhe tani në aplikimin e dytë të njëjtit afat, domethënë qershorit, ka numër pak më tepër nxënësve që janë interesuar dhe kanë aplikuar, nuk kemi informata të sakta se si qëndron puna në lidhje me pikët që i kanë. Po gjithsej janë 242 nxënës, domethënë që është e parapame për 8 paralele tona. Tash domethënë keni parasysh në vetëm një nxënës që është pranuar deri tash, llogarisi që ndoshta ki numër 10-12, mos kalon më tepër në bazë të kriterit që në afatin e parë nuk ka ulje të pikëve. За разлика, во средното медицинско училиште велат дека досега се примени 403 ученици кои имале над 70 поени и продолжуваат да примаат ученици со максимални поени. Në afatin e parë kemi pranuar domethënë 403 nxënës, drejtimi i motër medicinale është mbyll, domethënë edhe kozmetik. Tani vazhdojnë të kenë vende të lira teknik farmaceutik, teknik fizioterapeutik, teknik dhomësh, asistent dentar dhe teknik laborant. Edhe këtë afat domethënë ka një interesim të madh të nxënësve, të cilët edhe i kanë domethënë 70 pikë, sepse vazhdojmë domethënë të jemi shkolla e cila kërkon pikët më të larta, por nuk do të thotë se nuk kanë interesim edhe ato të cilët nuk i plotësojnë kushtet. Голем интерес има и во гимназијата Кирил Пејчиновиќ во Тетово. Директорите апелираат училиштата да не ги намалуваат потребните поени за да се пополнат класовите. Се очекува бројот на ученици оваа година да биде за 300 поголем од лани.